Pra dielli është doktori ynë natyral, miq të dashur, dhe një nga qytetet me shumë diell, me më shumë diell në këtë vendin ton të bukur, është pikërisht Vlora. Do të kemi tani një lidhje me kolegun ton Enrico Gaba. Ai do të jetë në shoqërinë e dikujt apo jo? Po. Ai ka një zotëri që është pronari i një bar restoranti, edhe është një nga, të themi, protagonistët e kësaj vere të vështirë për turizmin shqiptar. Mirëmëngjes Vlora. Mirëmëngjes. Përshëndetje Enrico. Përshëndetje, unë ndodhem me zotin Armando Mishgjoni, një prej përfaqësuesve të bizneseve në zonën e Lungomares. Për më tepër do të marrim disa informacione nga zoti Mishgjoni se si është situata në COVID-19 dhe si ka shkuar java e parë e biznesit të tij. Patjetër. Mirëmëngjes zoti Mishgjoni, faleminderit. Faleminderit për ftesë. Atëherë, vetëm pak ditë më parë ju keni hapur biznesin tuaj. Si shkoi java e parë? Mbas 68 ditësh që ne kemi hapur, kemi qenë të mbyllur. Kjo është java e parë, po ka patur problemet e saj. Që me distancimin e tavolinave, se ne kemi, tani punojmë me 30% kapacitetit. Tavolinat janë shumë të mëdha, nuk janë më ato që kemi patur. Kemi detyruar të investojmë të bëjmë tavolina të tjera. Dhe pjesa është se në tavolina nuk duhet të lejojmë shumë nga 2 veta, në bazë të protokollit që na ka vendosur shteti, qeveria. Kto janë është një pjesë e kësaj, pasaj ne kemi bërë publike dhe këtë shqetësime tona dhe në bashki dhe në pjesën e prefekturës, do me thënë dhe qeverisë Rama i kemi shkruar, po kemi rënë vesh të qurdër, nuk na kanë dhënë në një përgjigje të sakë deri tani. Deri tani jemi në mëshirë të fatit. Vetëm pak ditë më parë, përfaqësuesit e bizneseve këtu në zonën e Lungomares janë shprehur se në qoftë se nuk do të ketë një zgjidhje për sa i përket distancimit të tavolinave, bizneset tona mund të shkojnë drejt pezullimit. Ne kemi krijuar një grup prej 35 edhe më shumë biznese, kemi bërë një peticion, një kërkesë në bashki, në qeveri, në prefekturë, për kushtet se janë kushte absurde për të zhvilluar aktivitetin. Nga qeveria nuk kemi marrë asnjë ndihmë, vetëm përveç dy pagave të luftës, që ato janë gjë simbolike, bizneset janë, domethënë janë në vështirësi të madhe. Më falin që se ka diçka që se kam kuptuar në terma praktik, po, para se të kalojmë këto termat e përgjithshëm të biznesit dhe të kolegëve të tjerë, këtë punën e dy vetave në tavolinë. Do të thotë nëse unë vi me familjen apo familjarët e mi në Vlorë, duhet ulem unë me një nga prindrit dhe pastaj një nga prindrit e tjerë me dikë tjetër në tavolinë tjetër si në bazë të protokollit tavolina duhet të jetë në një diametër 180 cm, që personi të jetë 2 metra larg. Në qovë se këto nuk i ke, do ulesh në 2 veta. Në qovë se tavolina është 1 metr, duhet të rinë 2 veta në një tavolina. Po, e zëm, unë nuk jam jetim dhe i kam të dy prindrit, si ja bëj? Deri tani, ne, këto janë të protokolli. Protokolli këto kushte ka. E kuptoj. Në këto bizneset tani nuk është se izbatojmë me përpikmëri, po... Idiotësi do më thënë kështu, monumentale, e qartë. Deri tani nuk ka patur, vetëm këshillime ka patur, po më mbrapa na kanë thënë nga prefektura që mbas 10 ditësh do fillojnë dëshkimet, nëse nuk zbatoni rregullat. Enrico, një pyetje të lutem zotëris, edhe ty. A ka biznese që nuk janë hapur nga se nuk u del që ta mbajnë veten me një fluks kaq të pakët edhe me këto masa? Dhe që rrezikojnë falimentimin. Po të përshkruajmë, përgjatë Lungomares mund të jenë me 10 ata biznese që janë mbyllur dhe nuk e hapin aktivitetin për arsye që nuk kanë paguar qirat, nuk kanë këste kredie të papaguara, kanë probleme të ndryshme dhe mund të shikosh që dhe tabelat vendosen japin me qira, edhe këtu në krahun tim është një ambient që është i mbyllur totalisht, që vjetë ka punuar, po të shikoni. Po. Është i pezulluar totalisht. Dhe shkryuar ndoshta një situatë stresi, një situatë që do përqohet edhe të klientët pastaj. Është një vit shumë i vështirë edhe çmimet po ndikojnë, kupton? Pastaj vim nga një vit 2019 ka qenë një vit i vështirë, një dimër i vështirë me këtë mbyllje dhe me një, të them, një shpërtilje nga anë qeverisë është e pa mundur të vazhdojnë biznesin. Ndërkohë, zoti Mishgjoni, kam përshtypjen se do të flasim tani për atë që është standardi tipikisht shqiptar, ca të njerëkës, ca të nënës. Apo ndodhë në Vlorë kjo gjë, ose pak poshtë Vlorës, a pak më sipër, nuk e di? Ajo në Vlorë ka ndodhur gjithmonë edhe vazhdon të ndodhë. A ka biznese që nuk po pyesin për këto të lidhur ndoshta me zyrta lokale apo qendror? Po ka plot. Ka plot biznese që shikojnë me atë syrin. Kush është i majt, kush është i djathtë, e kupton, këto vazhdojnë në Vlorë akoma. Jo vetëm në Vlorë kam shtypjen, vazhdojnë këto gjëra. Enrico, ndërkohë, dje kryeministri Rama ka deklaruar ne do t'i hapim plazhet nga 1 qershori vetëm për hotelet. Do të jetë një autoritet licencues që do të lejojë vendosjen e çadrave. Kam përshtypjen që kjo problematika e distancimit fizik do të zhvendoset nga tryezat edhe në Rër. Apo jo? Me
Me sa duket, po, për sa i përket edhe bizneseve, bareve dhe restoranteve, sigurisht është një problematik vendosja e distancës, me gjithë edhe si që mund të ndjekim dhe përmes pameve, zotin Mizgjoni ka marrë të gjitha masa duke i vendosu në distancë, por tek sa nëse do të shkonim për tek, në fakt nga vëzhgimet që unë kam bërë dhe intervistimet në plazhin e Zvërnesit, duke parë që është një nga destinacione turistike më të frekuentuara në vend, kemi intervistuar dhe atje përfaqësues biznese, të cilët janë shprehur se ky biznes po shkon drejt një pezullimi total, nëse nuk do të ketë një ndryshim për sa i përket urdhrit të vendosjes së çadrave dhe sezoneve edhe në këto plazhe private. Pasi urdhri nxjerr nga kryeministri, me sa duket dhe sipas tyre favorizon vetëm hotelet. Kështu që gjitha këto biznese, ku më tepër janë biznese të vogla, me sa duket do të shkojnë drejt një pezullimi total. Të paktën këto janë fjalët e përfaqësuesve. Po, dakord, do doja një informacion, nëse keni dëgjuar qoftë në mënyrë informale, Vlora është qarku i Vlorës është sigurisht epiqendra më e madhe turistike e vendit. A ka një projeksion ekonomika, ju kanë kërkuar që ndoshta të duroni, të shtrëngoni dhëmbët të paktën këtë sezon? Apo në informacion tjetër, kanë ata një projekcion se sa mund t'i kushtojë gjitha kjo, çka humbish do keni, çka s'do keni? Fjala e kryeministrit në shpar, qartë, e kupton se kryeministri pleci... Fjala, ato ja fjalë, letra, numra, shifra. Me letra dhe gjithë zyrtare nuk kemi, do me thënë, kryetari bashkisë thotë që do t'u heqë një pjesë të taksës gjithë që nuk e ka bërë. Protokolli thotë që janë këto kushte dhe nuk na ka dhënë asnjë fletë zyrtare shkresë që ne të vazhdojmë të punojmë normalisht. Ne jemi me 30% të kapacitetit. Unë kam dhe një ambient që bëj mere me event e dasmash, kështë një salë diku të 600 metra katro, që organizojmë diku të 60 dasma në sezon, deri tani janë mbi 22 evente dhe dasma të kanceluar, ata anulluar. E kuptoj. Është një biznes totalisht i mbyllur, i kanceluar. Ndërkohë, me aq sa turist do vinë, ju si do të operoni me çmimet? Jugu gjithmonë është karakterizuar nga çmimet të kripura. Si do t'i mbani këtë vit çmimet? Për të joshur ata pak turist. Çmimet janë të njëjta siç kanë qenë. Siç kanë qenë, domethënë do jenë të larta. Do jenë të larta, nuk po të them se janë të larta, sepse janë Vlora zakonisht punon me prodhime deti, peshku, janë gjëra që kushtojnë. Kanë kosto dhe hapen në det, domethënë nuk janë prodhime bujqësore apo mishi apo diçka tjetër. Dhe kjo do vazhdoj për shkak dhe të situatës që është aktuale. E kuptoj. Dakor, ta përshëndesim zotin Mizgjoni, vetëm një pyetje, një diçka të vogël. Nëse zotria ka mbaruar, unë do doja vetëm cila është kërkesa kryesore që gjithë komuniteti i biznesit, i hotelierëve edhe i pronarëve të restoranteve i bëjnë kryeministrit Rama, duke u nisur nga kushtet shumë të vështira në të cilat ata ndodhen dhe si pasojë edhe turizmi në Vlorë. Ne duam të na lehtësojë disi të taksa. Të taksa. Për pjesën para, të ambienteve, mos paguajmë si përfaqen. Kemi fjalën për pushtetin lokal, për pushtetin vendor. Pushteti lokal dhe për kryeministrin. E kupton që të na shikojnë, të na përjashtojnë ndonjë taksë, ndonjë TDSH, ndonjë gjë, sepse nuk mund të vazhdohet kështu në këtë situatë. E kuptoj. Do ditë për ditë do falimentojnë bizneset. Dhe nëse nuk falimentojnë në këto 2 muaj të verës, në shtator do ketë një falimentim të shumë bizneset. E kuptoj. Zoti Mizgjoni, Enrico Gavaj, faleminderit për informacionin që na përcolli nga Vlora. Ju përshëndes. Faleminderit juve. Faleminderit, përshëndetje.